aksident në vend makina për plas të moshuarin. Një aksident ka ndodhur në orën 8:45 në qendër të qytetit e Elbasanit. Burime ju zyrtare bën me dije se një automjet ka përplasur një këmbësori cili ka mbetur i plagosur. Aksidenti ka ndodhur në vendin e quajtur rreth rrotullimi 1 maj. Policia po kryen veprimet procedurale dhe po punon për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit. I dëmtuari është transportuar për në Spitalin Rejonal të Elbasanit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.